Një konflikt për fërkimin e automjeteve i ka kushtuar jetën një 57 vjeçari. Ngjarja e rëndë ndodhi pas mesnate në afërsi të Fushë-Krujës. Sipas policisë, 28 vjeçari Andi Vokrri nga Thumana ka goditur me çekiç në kokë 57 vjeçarin Petrit Ndou, i cili, si pasojë e goditjeve, ka humbur jetën. Blutë bëjnë me dije se gjithçka nisi me një konflikt verbal mes tyre se kush kalon i pari me makinë. Ngjarja ka ndodhur në aksin Thumanë-Krujë në një rrugë rurale pranë fshatit Bushnesh. I riu u arrestua nga uniformat blu menjëherë, teksa në komisariat janë shoqëruar edhe persona të tjerë që mund të kenë pasur dijeni në lidhje me ngjarjen e rëndë. Viktima, në momentin e krimit ka qenë me bashkëshorten e tij në makinë, ndërsa autori i arrestuar ka qenë me disa shokë. Këta të fundit kanë thënë përpara grupit hetimor se kanë tentuar t'i ndajnë, por nuk ia dolën dot. Ndërkohë burime bëjnë me dije se pas sherrit verbal, autori fillimisht është larguar disa metra, por më pas është rikthyer dhe ka goditur një herë në kokë Ndoun, duke e lënë të vdekur. Nga ana tjetër, Andi Vokrri, i cili në momentin e krimit ka qenë nën efektin e alkoolit, para efektivëve të policisë, mohoi ta ketë qëlluar për vdekje me çekiç Ndoun. Ai tha se ata janë përplasur verbalisht për shkak të fërkimit të makinave.